Pse amerikanët e shohin TikTok si kërcënim? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. TikTok duket se I bashkoi më shumë se kur njerëzit e sidomos gjatë pandemisë me bllokimin e masave të rrepta. Ky aplikacion arriti shifra maramendëse me përdorues duke postuar video me pjesë nga jeta e tyre brenda mureve të shtëpisë e duke biseduar live me të tjerë. Por ky aplikacion ka hapur diskutimet mbi privatësinë dhe sigurinë. 4 në 5 Amerikan janë të mendimit që qeveria të kontrolloj këto aplikacione dhe të marrë masa duke thënë se paraqet kërcënim për vendin ose qytetarët e saj. Dhe në një kohë kur Shqipëria dhe Kina I kanë tensionuar marrëdhëniet, ekspertët thonë se masat duhen marrë pasi përdoruesit po përdoren për qëllime jo të mira me të dhënat që paraqesin. Janë disa rregulla si pornografia e fëmijëve apo abuzimi, por duhen shumë hapa për t'i identifikuar dhe ka një mori elementësh që pengojnë mirë funksionimin e saj. Dhe fjala e lirë, çdo të thotë kjo? Në TikTok të gjithë thonë çfarë të duan dhe bllokimi I disa adresave nuk justifikon miliona video të tjera me mesazhe tepër shqetësuese. Shumica e amerikanëve janë të shqetësuar për vjedhjen e të dhënave, aq më tepër një vend që funksionon vetëm me karta bankare dhe të dhëna online. Amerikanët kanë aty fotot të tyre, emrin e sakt, fotot të fëmijëve, ku jetojnë dhe orientimet politike. Të tjerët kanë pikpamje fetare dhe profesionet e tyre. Përtej shqetësimeve. Ekspertët thonë se edhe në SRBA ka ligje ku lejohet shitja e të dhënave për qëllime marketingu etje. Disa shtete e kanë ndaluar tashmë, por a mjafton kjo?